Është goditur një grup kriminal i shpërndarjes së lëndëve narkotike në Lushnjë. Gjatë operacionit kanë rënë në prangë 4 persona, Ligor Mihali dhe 2 djemtë e tij Julian e Ermal Mihali, të 3 banues në Mërtish dhe Edi Dhori, banues në Divjak. Të gjithë u kapën në shtëpinë e Ligor Mihalit me një sasi lëndë narkotike, kanabis sativa dhe 800.000 lekë të reja, të cilat dyshohen se janë përfituar nga ky aktivitet kriminal. Gjithashtu sekuestruan në cilësinë e provës materiale 3 aparate celular dhe automjeti tip furgon, me të cilin dyshohet se këta shtetas kryenin transportin e lëndës narkotike.